Dhe sa mirë të muzikës dhe të artit, më brëmë në Gjakov, kam pasur një mundësit mirë për të ndjekur një tjetër performancë të radhës të ansamblit Shkëlqendoli me Selin Gjakov, pra i themeluar në Gjakov. Të fundit ka qenë koncerti më brëmëshëm për të shënuar një vjetori i funksionimit të këti ansambli në Gjakov. Koncerti është kushtuar kryesisht muzikës së filmave shqiptarë ndër vite, një gjë që e ka bërë audiencën të ndjehet mirë, dhe gjithsesi është thënë se vetë ansambli, që e thash, ka mbushur një vjet të funksionimit të vetë, ka për qëllim ruajtjen dhe kultivimin e muzikës së mirëfillt shqipe, e cila jo domosdoshmërisht mund të jetë vetëm nga Gjakova, meqense ansambli funksionon atje, por muzikës shqipe në përgjithësi nga të gjitha trevat shqiptare nëpër Ballkan dhe më tej në diasporë, qoftë ajo e hershme apo diasporë e kohëve të vona. Të gjitha performancat në prapavi shoqëroheshin me sekuencat e filmave, prej të cilëve ishte shkëputur dhe riorkestruar muzika nga mjeshtri i madh Alfred Kaqinari dhe drejtori artistik i ansamblit Rushdi Sadiku. Disa këngë u interpretuan nga solist gjakovar si Vesa Smolica, Gent Hajikadria, Vlona Boshnjaku e Drilon Shala. Pjesë e koncertit ishte dhe grupi Zana nga Prishtina. Po ashtu, grupi fëmijëve ishte ai që interpretoi një këngë, por një tjetër pikë artistike që zgjoi kurreshtin e publikut ishte dhe interpretimi i melodisë Laver Bariut, General Gramafoni, të cilën për publikun e Gjakovës e interpretoi Dionis Mamusha. Themeluesi i këtij ansambli, mjeshtri Shkëlqendoli, tha se me këtë koncert u shënua një vjetori punës së palodhshme të ansamblit në ruajtjen dhe kultivimin e muzikës së mirëfillt shqipe, që është edhe mision i tyre. Duke parë mrapa, domethënë jemi të lumtur që kemi arritur të sukses, po nuk diskutohet që vetëm nuk arrim pa publikun, pa domethënë ardhshët muzikës të mirëfillt shqipe. Drejtori artistik i ansamblit, Rushdi Sadiku, tha se ëndër e tij dhe themeluesit të ansamblit Shkëlqendoli ka qenë që një ditë sjelli në skenë koncert me muzikë të filmave shqiptare. Siç e pat edhe në skenë, unë isha mjaft i emocionuar sepse ky një vjetor kulmoi me një program që për mua është programi më i mirë që ka pas deri tash ky ansambël. Përveç atyre gjithë atyre programeve të mira, sepse këtë ëndër kemi pasur edhe unë e Xheni, si e kemi formuar ansamblin, por edhe kemi pasur ëndër që 30 vite që vinë një ditë që ta bëjmë një koncert me muzikë të filmave që edhe mua por edhe Xhenit na pëlqen si gjini muzikore më shumë se çdo tjetër. Jemi rrit me këtë muzikë dhe mendoj që duhet të ndarë sonte atë çfarë pa publiku dhe çfarë ndëgjoj duhet të ndahet. Ajo periudha diktatoriale nga veprat artistike, nga arti në përgjithësi. Këta janë këta që i patë sonte, këta kompozitor të mdhej, këta janë kolos që nuk mund të përsëriten më kurrë. Aleksandër Peqe, Aleksandër Lalo, Kujtim Laro, Limos Dizdare, të gjithë të tjerë. Të lumtura që ishin pjesë e koncertit ishin edhe interpretuesit Vesa Smolica dhe Vlona Boshnjaku. Si gjithmonë është si hera parë me performu në këtë skenë, sidomos ku e di që është vendi jam Gjakova dhe posaçërisht kur performojmë në orkestër të tillë.
që është vendit tonë, edhe sidomos në ansamblin Shkëlqendoli, gjithmonë ka emocione të mëdha, sidomos ku të bim edhe muzikë të mirë shqiptare. Faleminderit juve. Me qenë prezente në ansamblin Shkëlqendoli gjithmonë ka qenë, është edhe ka për të qenë një kënaqësi shumë e madhe, duke ditë që Shkëlqendoli është Shkëlqendoli. Nuk kam çfarë të them më shumë, ishte një koncert shumë i bukur, publiku na priti shumë mirë, unë ndjeva shumë mirë. Pse sa mori gjendin? Ne. Alo, ushtira. Me këtë koncert të muzikës e filmave shqiptar, ansambli Shkëlqendoli shënoi një vjetorin e themelimit të tij. Ata spitalin e nisi një tregete me kartë për zonë të rritë atë. Po. Alo, dit, ga një u për të ty. Si? Ota i kam bafu të qizme. Alo, i kam haruar të të porta kinë mas. Alo,